nuk është se urgjenca e Durrësit është vogël. Urgjenca e Durrësit është një urgjencë që ka kapacitete, ka infrastrukturë dhe i ka goxha të mira dhe në nivele të mira. Por tu ka një ngarkesë jashtëzakonisht të madhe që në këtë sezon dy fishohet dhe ndonjëherë dhe tre fishohet. Dhe ne këto e shohim ditë për ditë, me fjalë në prurje që ka në pacientët që vinë në urgjencën e Durrësit. Dua të them që neve jemi plotësisht të angazhuar, kemi kohë që kemi filluar, por vazhdojmë që të jemi në gatishmëri të plotë për të përballuar çdo prurje dhe inshallah jo dhe në një shtim ose në një epidemi të mundshme të stinës së verës. Për këtë, të paktën një javë përpara ne kemi marrë 9 infermier që kanë mbaruar universitetin tek Aleksandër Mojsiu, nën siglën e stazhit, por që ato janë plotësisht të aftë për të punuar. Pra, të shtosh një personel të mesëm me 9 persona është goxha mirë. Kemi kompletuar stafin mjekësor që të them drejtën deri përpara një muaj kishim mungesa në mjek. I kemi kompletuar dhe mjekët, siç e dini, pjesa e medikamenteve është plotësisht e zgjidhur dhe pacientët nuk shkojnë më në farmaci që ishte një gjë jo normale për spitalin. Por që me fjalë tani janë dhe mendojnë që në këto kushte neve do vazhdojmë të hecim dhe do të jemi të gatshëm për çfarë do lloj problemi që mund të ndodhin. Dua të theksoj që dhe ana e infrastrukturës, siç janë autoambulancat, janë të zgjidhura. Ne biles kemi çuar një autoambulancë komplet të mirë organizuar nga dhe me materialet e marra nga qendra kombëtare e urgjencave në Gjirin e Lalzit. Her pasere e dërgojmë dhe në Hekurulla, ku është qëndra, por kjo është timbas nevojave që ka dhe qëndra ose ambulanca e Hekurullës, plazhit me fjalë. Neve jemi në një kërkim të një projekti për zgjerimin e urgjencës, por kryesoria është mënyra e menaxhimit edhe të vizitave që jynë, por mënyra e sjelljes e menaxhimit dhe të pacientëve që duhet bërë nga mjekët e familjes. Këtu në urgjencë ka raste plot që janë raste urgjente, por e di kush e shton më shumë. Pacienti vjen për të parë një familjarin e vet, i dhem koka dhe vjen në urgjencë për të marrë atencionin, që kjo nuk është urgjencë, nuk është urgjencë dhe nuk duhet të vi këtu. Edhe këtu ndodhemi, ne ndodhemi përpara një përballje me pacientët, që pse mos më ofrohet shërbimi, vizitohet tek mjeku ilaçës dhe vjen për të bërë gjilpërën në urgjencë. Kjo nuk është urgjencë. Ne edhe për këto përballemi. E bindim pacientin, por pacienti gjithmonë tërheq nga vetja, thotë jo, unë e dua biles dhe këtu tek unë vin 500 për ankesa. Më erdhi një zonjë, goxha e nderuar, një herë, që kishte parë një rast, një fëmijë të smur, dhe u smura unë vit marr të mas tensioni këtu. Dhe ai mjeku me të drejtë kishte pas probleme të tjera. Kështu që ka thonë, prit aty kur të vi radha jote, pra asha i sistemi të reagimit, e bardha, e verdha, e shilja, e kuqja, e bardha shkon në shpi, tensioni shkon në shpi, një tonsilit me 20 shkon ke mjeku familjes, nuk ndiqet në urgjencë, një matje tensioni, që i dhem koka nga vapa, nuk matet në urgjencë, matet e mjeku familjes, mjeku familjes është nga ora 8, dhe në ora 20 në punë, duhet akoma më shumë punë, zdiskutohet që duhet akoma më shumë punë, por duhet edhe një çik mirë kuptim nga ana e pacientëve dhe nga ana e vizitorëve gjithë me radhë. Një pacient vjen me 5 veta. Prandaj duket sikur është e vogël. Gjithë bota e ka të presin në ulen stol, aty dhe priten, ke ne nuk presin.